Prodhimi i madh i domateve në zonën e Dzibrit ka mbetur pa ushitur për shkak të mungesës së tregut. Janë mbi 100 fermer në të gjithë njësinë që kanë kultivuar domate. Sasia e mbjell për llogaritë të jetë në 200.000 rrënjë, me një prodhim në total për 1.000 tonë domatesh. Fermerët kërkojnë ndërhyrjen e shtetit që të rregullojnë tregun. Ata kërkojnë që të shtohen pikat e grumbullimit me shumicë në Tiranë, si dhe të kufizohet importi në periudhën e prodhimit vendas. Tani aty është një pikë grumbullimi, për mendimin tim ajo është pikë monopol. Po të kishte 3 pikë katër, shifet ditë shkodesh me domates. Na myti importi, shtetit bën diçka, ndërhyjnë në zonat tona, popullon shumë punëtor, shumë. Kjo është mënyra vetme e jona që mbi jetojmë. S'kemi të ardhën tjera, s'kemi qa me bëhë. Shtetit ven, diçka që ne mundësim të jetëjmë. Fermerat po përballen me vështirësi të mëdha, pasi çmimi është i papërfillshëm, 20 lek për kilogram. E gjithë kjo si pas tyre nuk mbulon as koston e prodhimit e atë të transportit. Por çmimi shumë i dopt. Tani ne morëm domatë nga këtu e qëmë në Tiranë, edhe atje e vendos tregtari çmimin e jo prodhuesi. A e thotë sa dojë 200 lek, 150 lek, sa dojë e mi hiqi dhe transportin që do të donë 2000 lek një arkë domatën nga këtu shkoj e tje dhe shive sa ka. 200 lek të vjetra, kilja domatës, vetëm transportin zirrim. Edhe vim prap, edhe ato që shesim i lojmë rrugës, vetëm për goma dhe naft, asë gjë tjetër. Se vlenë se i harë rrugëtimi, rrugës kemi, marrin shtrend për shenë dhe shëferitin dëtëru, Për të transportuar prodhimin e domates drejt Tiranës, fermerat e Dzibrit përdorin rrugë të dëmtuara dhe shumë të vështira, çka rrit edhe më tepër kostot.